angazhimi që morët për ankesën tonë. Këto janë shkollat e Ramës, 4D, që kjo shkollë të je përshtypja si nuk është shkollë e buqeshit të Kamzës, por si duke si shkollë e Ukrainës e bombarduar nga Rusët. Që të shkollat 4G që bë kryeministri, që bë kryetari bashkisë, që bënë gjitha ka bë investime në shkolla, jo se s'ka bë, po ka rekonstruktu shkolla që janë ndërtu me miliona euro që s'ka pas nevoj për një gjërpër që me thonë, dhe ka lënë të shkollë në mshirë të fatit. Tu janë bi 1200 zanë, janë 900 po janë larguar se unë kam punua 16 vite këtu. Nuk tu komerdeti nuk është i majt, është i djas, është i gjitha ngjyrave, nuk ka. Shqiptar. Është shqiptar në fund fundit dhe ka interesat e tyre personale që është edukimi i brezit të ri për të ardhmen. Nuk na intereson se si qysh tek. Çfarë do bëhet në vijim, ditët në vijim? Ne presim dhe angazhimin ose presim reagimin e bashkisë, të cilin e ka dhënë qysh dje, ku thotë që shkollat ku kanë shkuar fëmijët tan nuk janë shumë larg, ai leta vi, leta provojmë me kamë se sa është vadja ardhje dhe atëherë dhe flasja i, se sa ljarë është dhe sa afer. Sa i duhet një fëmijë në klasë parë për të shkuar në këmë? Për të shkuar në këmë, një fëmijë në klasë parë, të pakten një orë i gjysë. Ose një orë i një shërek, se do hesi e vashavase, për të shku mund shkuar edhe më shpet, për të ty do të tretë. Për do shëqëruse. Furgoni do 20.000 lek vjetë. Tani thonë që e ka ngrit, ako mëse kemi provu, sot do të provu. Do 30 thonë, furgoni që të naqoj ose mjetë një transporturës që t'i qoj dhe t'i mori. Unë shëtë sot ka fëmi që nuk kanë shkuar në shkollë, nesër do shkojnë në shkollë, nesër do të pendosim se si do veprejmë me komunitetin, do bisedojmë dhe tjera me radhë. Ne nuk kemi vetë në shkollë, po nuk kemi asë qendër shëndetësore. Nëse diskutojmë tjetër. Po do pjesë e komunitetit të shëmbrë na gardhi. Sepse është bëra gardhi të shkollës edhe. Është e ngjitur. Po shihim sa kemi edhe dikur më e marrë edhe kështu politike, edhe kur ishte e djatha në pushtet, kur ishte Gjelat Mziu, edhe pse i bëm disa kërkesa vazhdimisht, në fund e bori e se është një banor aty që e gazon, se s'ka kur më shkuat ai Halliçi. Dhe nuk është padhas ia që të përplaset fizikisht policia e shtetit me policinë bashkiake. Ish kryetari i bashkisë Gjeremzi qon në balu policinë bashkë. Ta përplasin fizikisht, nuk ka pa, paluti bashkët të përplasin fizikisht me policinë shtetit. Edhe tjere me rrallë. Ju falenderoj, juve, medjave që... Edhe në tjetër nga duhet të përplasin. Kemi diko tjetër gjyshe ose... Shkurtimisht. Po, ti